Një konflikt i ngrirë është një fuqi baruti që pret vetëm ndezjen e fitilit, paralajmëroi akademiku serb Nenad Kostić duke komentuar situatën aktuale mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas tij, ata që e mbrojnë atë ide fantazojnë se gjithçka do të funksionojë në favor të tyre në të ardhmen, por gabohen. Akademiku serb tha se Kosova u bë de facto e pavarur 25 vjet më parë, ndërsa 16 vjet më parë shpalli pavarësinë. Në një intervistë për agjensinë serbe të lajmeve Fonet i pyetur nëse zgjidhja e çështjes së Kosovës duhet të arrihet përmes konferencës apo dialogut ndërkombëtar, Kostić tha se gjatë historisë konferencat ndërkombëtare dhe konferencat e paqes janë organizuar shpejt pas përfundimit të luftës dhe se tani është tepër vonë për një gjë të tillë. Kosova u bë de facto e pavarur 25 vjet më parë, 16 vjet më parë shpalli pavarësinë. Rruga e mëtejshme e zhvillimit të marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës është shumë e ngushtë. Unë nuk shoh nevojë për një konferencë të madhe. Kjo duhet të merret vesh nga pushtetarët në Prishtinë dhe Beograd, natyrisht nën kujdesin e fuqive të forta, shtoi Kostić, raporton media serbe Danas. Ai thotë se mosmarrveshjet për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë janë një iniciativë e dy vendeve udhëhese të Bashkimit Evropian për të zgjidhur përfundimisht statusin e Kosovës dhe që Serbia të pajtohet me fqinjen e saj sa më shumë që të jetë mundur dhe përfundimisht një ditë të bukur të bashkohet Bashkimit Evropian.